Gjithsakohësh ju jeni rikthyer në Partinë Demokratike. Nëse flasim ashtu siç thot populli, çfarë bëri të ndryshoni mendje? Atëherë unë po ju përgjigjem me pak a shumë me të njëjtat fjalë, ashtu siç thot populli, ishte pikërisht një pjesë e popullit shqiptar dhe më konkretisht ajo që vuri vulën, le të themi, për të marrë një vendim të tillë, ishte lëvizja studentore e dhjetorit shkuar, një lëvizje e cila besoi ngjalli shpresë tek e gjithë shoqëria shqiptare që gjërat do të ndryshojnë. Pavarësisht rrjedhës që ka marrë fund me atë lëvizje, por besoi ishte një sinjal shpresë dhe optimizmi këtë gjithë shoqëria shqiptare. Që kështu, dhe unë duke qenë se kam vendosur që jetën time ta ndërtoj, familjen time ta kem këtu në Shqipëri, vendosa që rivendosa le të themi që ti rikthehem politikës dhe të jap kontributin tim si qytetar, si politikan, më sa mundem për të ndryshuar gjërat për mirë. E shikoni ju Partinë Demokratike më pranë qytetarëve që mund të fitojë më tepër vota për këtë rikthim? Pra është më e fuqishme ajo si opozitë, fjala e saj, veprimi i saj? Unë nuk kam bërë kalkulime matematike, por jam rikthyer së pari sepse ajo forcë është në opozitë dhe është krejt normale, besoj që të japësh kontributin tënd pikërisht në momentet vështira. Pasi nuk është vetëm fenomen shqiptar, kur forcat politike janë pushtet, janë shumë të ata që i afrohen. Por në formimin tim, përgjithsisht kam qenë opozitar me notat caktura edhe kur vetë kam qenë pjesë e kabinetit qeveritar. Nuk janë kalkulime matematike, por më të shumti është dëshira për të kontribuar, siç thash, për një përmirësim të klimës politike në radhë parë, por pse jo për të kontribuar për opozitën, pasi gjykoj se vendi ka nevojë për një rotacion demokratik politik. Mendoj se qeveria aktuale jo vetëm që nuk ka përmbushur pothuajse asnjë nga premtimet elektorale që ajo i dha qytetarëve shqiptar, por përkundrazi ka tejkaluar për keq çdo parashikim dhe besoj se është detyrë e cilëdo qytetari shqiptar që me votën e tij të kontribuojë për një rotacion politik. Këto teoritë se opozita nuk ngjall shpresë, jo po nuk ka një alternativë, besoj se janë një opinion i formuar së pari për shkak të investimit maksimal të veçanërisht të Zotit Rama në media, në propagandë. Janë një teori e cila synon të krijojë një klimë moniste në Shqipëri konkretisht, pasi duke thënë që ata janë të këshi, por ne jemi çik më të mirë se ata, na jepni gjithë tepsinë apo timonin, ne nuk bën gjë tjetër vetëm se krijon një klimë ku një parti apo më saktë në rastin ton fatkeqësisht një individ vetëm kontrollon të gjitha pushtetet. Dhe një model i tillë qeverisje nuk ka të bëjë në asnjë pikë me një model demokratik, por përkundrazi çon drejt një sistemi totalitar dhe një neodiktature. Pasi sigurisht nuk bëhet fjalë më për diktaturat modeleve të vjetra, por bëhet fjalë për diktaturat modeleve të reja që kontrollojnë gjithçka, ekonominë, politikën, drejtësinë, trafiqet, pastrimin e parave. Dhe në rast se qytetarët shqiptar din të kërkojnë llogari aty ku duhet, dhe në rastin konkret tek qeverisja, sigurisht me një analizë normale të tillë, ata do të kërkojnë ndryshim rotacion politik dhe mesazhi që duhet përcjellen ata tek e gjithë klasa politike shqiptare, qoftë tek majoranca aktuale, qoftë tek opozita, duhet jetë mesazhi që ne ju votojmë për të na shërbyer në rast se nuk na shërbeni, ne ngrihemi, ne protestojmë dhe ne me metoda demokratike ju largojmë nga pushteti pa mbushur mandatin tuaj 4 vjeçar. Në konversimin tuaj, qytetarët dursak kanë ditur të kërkojnë llogari për qeverisjen lokale në këto vite?
është jo fort e lehtë të japësh një përgjigje të shkurtër kësaj pyetje. Fakti që fatkesisht mbas 28 vitesh të ashtu quajtur demokraci, e cila fatkesisht ka qenë gjithnjë një periudhë tranzicioni nga një sistem totalitar në një sistem parademokratik dhe asnjëherë i plot demokratik, ne dhe sot e kësaj dite flasim për mungesën e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Dhe kur një shoqërie i mungon gjëja më themelore, vota e lirë dhe ndershme, atëherë është e vështirë më pas të analizosh pasojat që vijnë nga kjo mungesë e votës lirë. Me këtë duhet të them që qoftë qytetarët dursak, qoftë qytetarët e bashkive tjera apo qyteteve tjera, shpesh dëgjojmë që thonë kemi hedhur votën, por nuk kemi të sigurt se ajo votë ka shkuar aty ku ne kemi hedhur. Dhe rezultati në shumë raste ka qenë një rezultati i deformuar. Por qëndruar këtë dursi, fatkesisht edhe publikimet e fundit tregojnë që kemi pasur një proces votimi të deformuar dhe si rrjedhohet edhe një produkt të këtij procesi zgjedhor të deformuar. Nga ana tjetër është një analizë e cila shtrihet në vite, në kohë. Politika shqiptare fatkesisht ka bërë që e gjithë shoqëria shqiptare çdo problematik të saj të ditës por para se ta kërkojnë për institucione, e kërkojnë për dy partish politike, gjë që është anormale, dhe kjo tregon pamundësin apo mungesën e dëshirës, mund të quajmë si të duam, dobësinë e institucioneve shqiptare, dhe një strategji cila fatkesisht, e përsërish disa herë fjalën fatkesisht, tashmë po nxjerr zbuluar të gjitha defektet e këtij sistemi që ne kemi prodhuar. Sigurisht mënyra se si është zhvilluar qyteti, defektet e ndryshme ngrenë me të drejtë pyetjen nëse qytetarët dursak kanë reaguar siç duhet apo jo. E thënë me një fjalë të thjeshtë, apo me një përgjigje shumë shkurtër, unë do thoja jo. Por sigurisht kjo joja ka shumë arsye dhe një nga cilat më kryesore është pikërisht kjo që politika i ka bërë qytetarët shqiptarë maksimalisht të varur nga ajo. Nëse një biznes ngrihet dhe proteston kundrejt një padrejtësie të nesërme, aty i shkojnë organet tatimore, i shkon inspektori i zonës. Nëse një qytetar i thjesht bën një prononcim në media, ai apo një familjar i tij që mund punoj diku në administratë penalizohet. Dhe gjitha kjo bën që protesta qytetare të shuhet apo të jetë një protest kafenesh. Gjitha në kohën për kafene, gjithë shprejmë pak nësin dhe qeveris, gjithë nuk bjen dhe akort me shumë gjëra, po kur vjen puna për të ngritur, për të protestuar, për shkak këtyre arsyeve, për shkak të kësaj varësie, ata struken dhe nuk i gjejnë kurajën e durë për të protestuar dhe për të përcjellë theksoj dhe njëherë atë mesazh për kundrejt gjithë klasës politike. Qytetarët shqiptarë duhet të reagojnë dhe të përcjellin qartazit e prerë mesazhin që ne nuk mund të durojmë 4 vite, nëse premtimet që jepen gjatë një fushate elektorale nuk mbahen. Atëherë, nëse rëfëllomi asaj që ka ju thatë, gjim dy pikat të dobta, nga një ranë qytetarët që nuk protestojnë, ose letremi nuk kanë reaguar në mënyrë të figurshme si që duhet në Durrës, dhe nga në tjetër problemi vjedhjes së votave. Atëherë, qëfar ju bën një optimist që Partia Demokratike kësaj herë do të rezultoj fituese në zgjedhjet lokale? Unë e thash në fillim të intervistës që ajo që kam më bëri optimist në një situatë të jetë pesimiste, ishte një sër arsyesh.
ishte protesta e banorëve të Kuksit referuar taksës rrugës kombit, një protestë e cila duhet mbështetur nga të gjithë qytetarët shqiptar, pavarësisht grupimit politik, pavarësisht bindjeve politike, është një çështje e cila s'para ndikon në buxhetin e cili do të qytetarët shqiptar, e dyta krijon një shkëputje jo naturale midis shqiptarëve të Shqipërisë dhe shqiptarëve të Kosovës. Mjafton të referohemi statistikave, vetëm në muajin tetor nëntor, me njëherë në bas vendosis kësaj takse, fluksi i lëvizjeve midis qytetarëve shqiptarë në dy anët e kufirit ka rënë rreth 20.000 veta. Ishte protesta shumë dinjitoze e aktorëve, por dhe qytetarëve shoqërisë civile referuar aferës korruptive që ka të bëjë me Teatrin Kombëtar, një aferë e cila godet më në zëmër artin dhe kulturën shqiptare, dhe aq më tepër që është një aferë e cila është krejtësisht e qartë që bëhet për përfitime ekonomike dhe akoma më keq për një pastrim miliona euro në zemër Tiranës. Protesta e banorëve të Unazës Re, e cila nxorin pa një mega aferë të denoncuar në fakt nga Partia Demokratike, një aferë korruptive e cila në mes të ditës me diell synon dhe zhvaste nga buxheti shqiptar rreth 18, 20 apo 25 milion euro për qeveritarët shqiptarë aktual janë shifra që nuk përbëjnë ndonjë lajm, por që faktikisht është një mega vjedhje. Dhe siç thash, ajo që ngjalli besimin dhe optimizmin ishte lëvizja studentore. Për të ardhur ke pyetja, a beson se zgjedhjet do të jenë lira të ndershme dhe se nëse Partia Demokratike do të marrë rezultatin e shumë dëshiruar. Ajo shpresa vdes e fundit, kotë nuk ka dalë. Sigurisht, jeta koha bënd vetëm, disa për nesh fillon i bjen shpresa dhe optimizmi, por të mos harrojmë që gjithmonë është një preziri, janë të ri, të reja, që vinë me energji, me dëshira të reja, që këshu do të ishte shumë egoiste që ne të vristim ëndrë dhe shpresën e tyre. Unë besoj se në zgjedhjet që vinë, shpresoj, dëshiroj që të ketë një klim tjetër, shpresoj që ajo pjesë e politikës se cila ka përdorur krimin, ka përdorur parate pista në procese zgjedhore, deri në zgjedhjet e ardhshme të ketë marrë faturën që i takon, dhe për qytetarët shqiptarë të krijohet një klim normale e një procesi votimi. Sigurisht këto nota që unë po them mund të tingëllojnë shumë optimiste, realiteti është krejt tjetër, por besoj se nëse shoqëria shqiptare reagon për cilë këto mesaje, për cilë këto sinjale, nëse ajo pjesë e popullësisë e cila deri nësot duhet a themi hapu, ka shitur dhe votën, arrin të kuptoj se me ato para nuk mund ndryshoj jetën e vetë, por jetën e vetë mund të ndryshoj duke reaguar me votë, duke zgjedhur përfaqësuesit e vetë më të mirë, atëherë sigurisht gjërat do të ndryshojnë. Ne bëhemi gati për zgjedhje lokale, cilat kanë një natyrë krejt tjetër, nuk janë zgjedhje të mirëfillta politike, janë zgjedhje administrative, dhe detyra e forcave politike, në rastin konkret e Partisë Demokratike, është dalje përballë qytetarëve shqiptar me një alternativë normale, serioze, të zgjedhë në gjitha bashkit përfaqësues qytetar, zonja apo zotri, që do të njohin problematikat e qyteteve përkatëse. Ata të ndërtojnë një ekip që dalin para qytetarëve, para votuesve, me programe të qarta, të thjeshta, pa premtime fantastike, si që ishte
ti referohem e zgjedhjeve të fundit, ajo shëndetësisë falas, që është një gjë që pa kush e besonte që do të ndodhte, dhe fakti tregon që kemi një shëndetësi shumë të shtrenjtë, as pak falas. Dhe më pas, përgjësia nga këj moment gjykoj se transferohet e qytetarët. Janë ata cilët nëse duan vazhdojnë kështu siç po qeverisen, qoftë nga pushteti vendor, qoftë nga pushteti qendror, atëherë do të thotë që gjërat në të vend në thonjza po shkojnë mirë dhe ne do vazhdojmë qeverisemi apo drejtohemi nga të njëjtat modele. Kur ju thoni ne bëhemi gati, po bëheni gati ju të garoni si alternativë Partisë Demokratike për kreun e Bashkisë Durrës? Jo, nuk bën pjesë në ambicjet e mia dhe kur them po bëhemi gati, i referohem faktit që në dhjetor mbledh kuvendi i Partisë Demokratike, dy javë më parë u bën zgjedhjet e Këshillit Kombëtar dhe u emëruan sekretarët e rinj të Partisë Demokratike, dhe sigurisht ka filluar një proces organizimi nga kryesia e re për të hartuar një strategji, një model, s'paku kjo është ajo që unë di, një struktur të qartë të mënyrës se si delegatët e partive demokratike në gjithë Shqipërinë do të përzjedhin kandidaturat e tyre. Që kështu, në këtë aspekt është herët për të folur për emra, por unë jam i bindur që me një strategji korrekte, normale, transparente, qoftë me anëtarësinë e Partisë Demokratike, qoftë me qytetarët, atëherë Partia Demokratike do të arrijë që në të gjitha degët e saj, në çdo bashki të Shqipërisë, të dalë me kandidat, me propozime serioze. Më pas, si që thash, është çështje që i takon qytetarëve, votuesve, të zgjedhin ata kandidat që i përfaqësojnë më mirë. Faleminderit. Ishte kënaqësi.